Janë zënës, filloj mësimin edhe sot në Londën Gjuhë Shqipe, kompetenca lexojmë, tema tregimi për pyllin e zjartë. Në këtor mësimi pritet që nxënësi lexon rrjedhshëm me intonacionin e dur tregimin, mëson për jetën e një ylli duke u bazuar tek informacioni i marrë, dallon shprehjet e përdorura në përralla nga ato të përdorura në tregimin shkencor. Çfarë ju sill në mendje fjala yll? Pa mendoni pak? Le të shikojmë çfarë mund të mësojmë për yllin nga kjo përrallë. Tregimi për yllin e zjarrt. Ju lutem dëgjoni përrallën dhe provoni veten sa mund të mbani mend duke e dëgjuar. Na ishte një herë një yll i vërtet. Dhe yjet e vërteta janë shumë të mëdha, më të mëdha se hëna, më të mëdha se toka, ose edhe më të mëdha se dielli. Ja pra, i tillë ishte edhe ylli ynë. Shumë larg jetonte ylli në qiellin e hapur mes errësirës së pafund. Më parë kishte qenë masë gaz hidrogjeni, një mjekullnaj që erdhi e u mblodh si lëmsh. I gjithë trupi i digje me flakë të mëdha të kuqe. Ai e urrente errësirën, prandaj e luftonte atë trimërisht me flakën dhe me dritën e tij. Rrezet përhapeshin në të gjitha drejtimet dhe kështu ylli ndriçonte fort. Ylli dërgoi rreze edhe në drejtimin e tokës sonë. Ai kishte dëgjuar se në këtë planet jetonin njerëz, prandaj donte t'i përshëndeste mbrëmjeve me vezullimet e tij. Me gëzim të madh nisën udhëtimet rrezet kryealeta. Rrezet janë më këmbshpejta në botë. Ato janë të paarritshme, të pakapshme. Deri tani nuk ka dalë asgjë që t'i kalojë shpejtësisë së tyre. Megjithatë, mos kujtoni se rrezet arritën në tokë menjëherë. Jo. Rruga ishte shumë e gjatë. Ec, kaluan orë, ditë, javë, kaluan muaj, vite, dhe rrezet përsëri vraponin. Ato qanin gjithë një përpara me guxim. Udha ishte e errët dhe pa ajër, por rrezet nuk donin t'ia dinin. Ato vraponin pa u ndalur. Dhe ja, shko, një ditë prej ditësh mundun të arrinin në tokë. Çdo mbrëmje, çdo natë njerëzit shihnin si ndriçonte me vezullime ylli. Lart në kupën e qiellit ai duke i vockël, si të gjitha yjet e tjera. Yjet lindin, rriten dhe shuhen, vdesin. Ato jetojnë me shekuj, me mijëra e miliarda vjet. Njeriu gjatë jetës së tij i ndryshon trupi, pamja, edhe yjeve u ndryshon madhësia, ngjyra. Kështu në fillim drita e yllit tonë ishte e kuqe, më vonë pas shumë shekuj të tjerë u bë e bardhë dhe pastaj e kaltër. Fuqia e yllit kishte arritur kulmin. Pleqëria filloi më vonë, dal filloi të ftohej, të humbiste dritën dhe së fundi pati një vdekje të ngadaltë, u shua, pa e kuptuar. Tani ai yll nuk rën më, me siguri do ta ketë zvendësuar ndonjë yll tjetër. Megjithatë, rrezet e tij të fundit vazhdojnë ende udhën e tyre drejt tokës dhe kjo do të vazhdojë edhe për disa qindra vite. Pra, edhe për aq kohë ky yll do të vazhdojë të vezullojë. Ja pra tani që kemi lexuar, ju do ta lexoni përsëri shumë në shtëpi për të përgjigjur bukur dhe sakt pyetjeve rreth tekstit. Mësuesja do ndalet në 2 prej pikave kryesore të këtij tregimi. Më ndiqni. Siç e vut re në këtë përrallë kishte shprehje që janë tamam për përrallat, por edhe shprehje që i përkasin tekst tregimeve shkencore. Mësuesja ka dhënë një shembull. Në përralla, ylli e urrente errësirën. Në tregime shkencore, masa e gaztë, hidrogjeni. Këtu është një shembull. Sipas udhëzimit në tekst, ju do të vazhdoni duke gjetur shprehje të tjera në libër. Një prej pikave që ishte në këtë përrallë ishte se autori krahasonte yllin edhe njeriun. Ku ngjasonin edhe ndryshonin ata? Ja, mësuesja ka dhënë një shembull. Ylli krijohet, njeriu lind. Cilat janë përsëri ngjashmëritë? Ju lutem vazhdoni të punoni vazhdimin e këtyre detyrave, por pasi të mësoni mirë përmbajtjen. Punë të mbarë.